Gazetari Nicol Lesi në një intervist televizive thot se protesta e 3 marsi do tjetë dhunshme, pasi si pas informacioneve që a i disponon. Gjykata e apelit nuk ka për t'ja dhën vullën Sali Berishës. Lesi thot se Berishës i takon vulla e partis pasi a i ka më shumë elektorat, krasuar me grupin tjetër të Enkele Dali Bejajt. Nuk do ja japim Berishës si që po qarkullojnë. 3 marsi do jeti dhunshëm, nuk është mirë. Informacionet janë që nuk do ja japin ati, thot Lesi. Mirë pa analisti Ylli Yzeiri, thot me bindje se Berisha nuk ka elektorat dhe se lufta e ti është personale, jo për parime. Ai nuk është njëri normal, ai është shpallur hajdut. Lufta e ti është personale, nuk ka elektorat. Këto janë pralla. Ai ka një grup të caktuar që besojnë se ka lidhje me ty gati lidhje hyjnore, thot ndër të tjera Yzeiri. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.